Drejt Ribashkimit, Ledjana dhe Mevlani, postimet e tyre të fundit na bën të mendojmë kështu. Dashnia në distancë është sprovë e Zotit që i sprovon njerëzit që i donë mas shumëti. Me këtë shprehje, Ledjana prenga. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bën të kuptojmë që largësia që ka krijuar me Mevlan Shabën pas ka qënë një sprovë tyre dhe me sa duket qënë kanë drejtë ribashkimit. Kjo është një provë që na bëri të mendojmë se janë tashmë drejt asaj rruge, por nuk mbaron këtu, sepse na lidhet edhe me një fakt tjetër, ato të postimit të Mevlan Shabës, ku ai poston që jemi dashtë, po si jemi bashk. Pra do të thotë që të dy po na paralajmërojnë bashkimin e tyre. Le të shpresojmë shumë që kjo gjë të ndodhi sa më shpejt.